Nderuar e I dashur mik doktor Suver, e nderuar zonja Suver, I nderuari ambasador Mërdovic, I nderuari zëvendës ambasador Çembas, të nderuar miq të ardhur nga Turqia Mike, të nderuar përfaqësues të Fondacionit Marmara Group, zonja dhe zotri. Së pari dëshiroj t'ju falenderoj nga zemra për pranimin e ftesës dhe pranimin tuaj sot në këtë ceremoni të veçantë dedikuar një miku shumë të mirë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Ndoshta fjala mik në rastin e marrëdhënieve mes shqiptarëve dhe turqëve nuk është fjalë e mjaftueshme, që mund të shprehë siç duhet ato marrëdhënie që shkojnë përtej disa marrëdhënieve miqësore dhe tradicionale, por që konsiderohen vllazërore. Arsyeja që jemi mbledhur sot është shumë e veçantë dhe ka lindur nga dëshira për të shprehur një mirënjohje të thellë për Turqinë si vend, si dhe për gjithë ato personalitetet politikës, shkencës, artit, kulturës dhe biznesit që I kanë dhënë jetë dhe I mbajnë të gjalla intensive marrëdhëniet vllazërore shqiptaro-turke. Të nderuar të pranishëm, gjatë gjithë këtyre viteve si kreu shtetit shqiptar, por edhe më përpara në cilësi e funksione të ndryshme politike dhe shtetërore, I kam kushtuar një vëmendje shumë të veçantë marrëdhënieve me Turqinë dhe popullin mik turk. Në mënyrë të veçantë kam pasur nderin dhe kënaqësinë t'i uroj mirëseardhjen në një vizitë shtetërore në Tiranë, presidentit Turqisë Erdogan në maj të vitit 2015, si dhe ta vizitoj zyrtarisht Turqinë në dhjetorin e vitit kaluar. Në gjitha takimet dhe vizitat me presidentin Erdogan dhe autoritetet e larta të Turqisë janë konfirmuar pa më të voglin hezitim marrëdhëniet e shkëlqyera, tradicionale, miqësore, vllazërore mes dy vendeve dhe dy popujve, të cilat janë të mirë vendosura në baza të konsoliduara miqësie dhe strategjie. Për shqiptarët, Turqia është vendi Kemal Atatürkut, por edhe I shqiptarëve të ndritur, si Sami Frashëri apo Shemshedin Sami, Abdyli Naim Frashëri, Hasan Tasin, Ilyas Pash Dibra, Mehmet Akif Ersoj, Ismail Bey Vlora, Vaso Pasha e Rauf Fico, Mehmet Konica e shumë figura e personalitetet të tjera, të shquarat politikës, jetës akademike e kulturore të përbashkëta për dy vendet, duke konsoliduar miqësinë mes dy vendeve dhe popujve e për ta bërë të pandashme marrëdhëniet midis tyre. Turqia Mike ishte ndër vendet e para që mbështeti fort rimërkëmbjen social-ekonomike të Shqipërisë pas rënies komunizmit, si dhe dha një mbështetje të fuqishme aspiratës për liri dhe pavarësi të shqiptarëve në Kosovë. Bashkëpunimi ndërinstitucional ka qenë shumë I qëndësishëm dhe mbështetja për ushtrinë dhe policinë shqiptare, si dhe antarësimi I vendit në NATO, na bën të jemi thellësisht mirënjohës ndaj autoriteteve edhe popullit mik turk. Gjatë 27 viteve të fundit të demokracisë, me mira shqiptarë janë arsimuar dhe edukuar në Turqi. Ata sot janë prova më e mirë e miqësisë mes dy popujve tanë. Turqia Mike ka mirëpritur gjithmonë shqiptarët, të cilët në momentet vështira të jetës tyre emigruan drejt këtij vendi të madh dhe gjetën mundësinë për nisjen e një jete të re. Sot komuniteti shqiptar në Turqi përbën një komunitet tërësisht të integruar dhe qytetar të denjë dhe kontributor të rëndësishëm për vendin e tyre. Ky komunitet përbën sot një urë solide të miqësisë midis dy vendeve tona. Nga gjiri këtij komuniteti sot ka personalitetet të çmuar të politikës, kulturës,
jetës akademike edhe biznesit. E disa prej tyre ne kemi kënaqësinë sot të kemi midis nesh si zoti Aksoj edhe zoti Xhafer gjithashtu. Zonja dhe zotëri. 2 muaj më parë, me ftesë të themeluesit të samitit ekonomik të Euroazis, Dr. Suver, pata kënaqësinë që të marr pjesë në edicionin e 20 të këtij samiti. Nuk ishte hera e parë e imja që ndiqja punimet në një samit kaq të rëndësishëm, dhe sigurisht që nuk besoj se do të ishte dhe do të jetë dhe hera ime e fundit. E kam vlerësuar këtë samit për reputacionin ndërkombëtar, edhe kontributin e jashtëzakonshëm që jep për përpunimin e opinioneve, qëndrimeve mbi zhvillimet, sfidat dhe kërcënimet me cilat përballen vendet, rajonet dhe shoqëria njerëzore në përgjithësi. Por mbi të gjitha e kam vlerësuar edhe për mundësinë e shkëlqyer që i është ofruar në këto 20 vjet zyrtarëve të lartë të shtetit shqiptar, apo akademikëve e përfaqësuesve të biznesit, për të prezantuar vlerat më të mira kombëtare, por edhe për të evidentuar rolin dhe kontributin e Shqipërisë për paqen dhe sigurinë, si në nivel rajonal, ashtu dhe në nivel global. Sigurisht që jeta 20 vjeçare e samitit ekonomik të Euroazis është e lidhur ngushtë me zhvillime ndërkombëtare në këto 2 dekada. Por në mënyrë shumë interesante, ajo përkon edhe me përpjekjet e Shqipërisë dhe shqiptarëve për të kapërcyer krizat e para të tranzicionit postkomunist, edhe për të vijuar rrugën e zhvillimit demokratik dhe të integrimit në strukturën euroatlantike. Nga një vend konsumator, në fillim të viteve 90, sot Shqipëria është kontribuese aktive për paqen dhe stabilitetin rajonal dhe ndërkombëtar. Ka qenë vëmendja dhe mendimi vizionar i Dr. Suveri për të përfshirë gjithmonë në agjendën e samiteve ekonomike të Euroazis dinjitar nga Shqipëria dhe rajoni i Ballkanit, si dhe vlerësuar rolin gjeostrategjik që ky rajon ka në marrëdhëniet ndërkontinentale. Gjatë gjithë këtyre viteve, Dr. Suver, përmes leadershipit të tij në drejtim të fondacionit të Marmara Group dhe iniciues e drejtues të samitit ekonomik të Euroazis, i ka bërë gjithashtu një shërbim të shkëlqyer forcimit të mëtejshëm të marrëdhënieve shqiptaro-turke. Në këto samite, dinjitarët shqiptar kanë pasur mundësinë që të evidentojnë dhe prezantojnë përpara një auditori vlerat më të mira kombëtare, ku ka spikatur harmonia dhe bashkëtesa, si dhe kontributi i rolit të Shqipërisë për paqen e sigurinë në nivel rajonal e global. Me shumë mençuri, Dr. Suver ka bërë të mundur që në këto samite të jenë pranishëm lider të ndryshëm politik nga të gjitha vendet e rajonit tonë Ballkanit. Kjo ka qenë edhe një mundësi e shtuar e komunikimit, shkëmbimit të pikpamjeve, edhe qëndrimeve për bashkëpunimin rajonal dhe rritjen e mirë kuptimit në rajonin tonë. Ndaj, për gjitha këto arsye, por jo vetëm, dëshiroj të nderuar zonja dhe zotëri, që ta shfrytëzoj këtë ceremoni për të shprehur mirënjohje, jo vetëm atë personale, por edhe institucionale, duke akorduar Dr. Akan Suver një prej çmimeve të shtetit shqiptar me të cilët ne shqiptarët i nderojmë miqtë dhe përkrahasit dhe bashkëpunëtorët tanë të huaj titullin e lartë për merita të veçanta civile. Dhe përpara se ta mbyll, lejoni ta falenderoj edhe një herë doktorin, mikun ton të shtrenjtë, Akan Suver, si dhe të gjithë ju të pranishëm që jeni sot në këtë ceremoni. T'ju uroj sukseset në mëtejshme në angazhimet tuaja në biznes, por dhe në kuadrin e fondacionit me reputacion ndërkombëtar Marmara Group. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep Dr. Akan Suver titullin për merita të veçanta civile. Në shenjë mirënjohjeje për kontributin e dhënë në cilësinë e presidentit të fondacionit Marmara Group dhe të organizatorit të samiteve të Euroazis.
për promovimin e vlerave të bashkëjetesës e të bashkëpunimit mes popujve e vendeve të ndryshme, ku një hapësirë e veçantë i është kushtuar promovimit të vlerave më të mira, të harmonisë e bashkëjetesës fetare në Shqipëri, si dhe kontributit e rolit të Shqipërisë për paqen e sigurinë si në nivel rajonal, ashtu edhe në nivel global. Presidenti i Republikës, Bujar Nishani. Arnavutluk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Doktor Hakan Süver'e özel sivil liyakat adlı nişanı takdim eder. Bu nişan Marmara Vakfı Başkanı ve Avrasya Zirvesi'nin organizatörü sıfatıyla farklı halklar arasında işbirliği ve ortak yaşam değerlerinin desteklenmesi, özellikle Arnavutluk'ta dinler arası hoşgörünün ön plana çıkartılması ve Arnavutluk'un gerek bölge gerek küresel çapta barış ve güvenliğin sağlanmasında vermiş olduğu katkının tanıtımından dolayı şükran göstergesi olarak takdim edilmektedir. Cumhurbaşkanı Bujar Nishani. Arnavutluk Cumhurbaşkanı Zat-ı Devletleri Bujar Nishani. Arnavutluk 1. Hanımefendisi Sayın Nishani. Montenegro Tirana Büyükelçisi, Türkiye Cumhuriyeti Maslahatgüzarı, hanımefendiler, beyefendiler. I nderuar Presidenti i Republikës Zoti Nishani, e nderuar zonja e parë zonja Nishani, të nderuar pjesëmarrës, i nderuar zëvendës ambasador i Republikës së Mali të Zi. Arnavut halkının hür iradesiyle seçtiği Cumhurbaşkanlığı görevinizi tamamlarken bugün bana burada bu büyük şerefi bahşettiğiniz için önce şahsım ve ailem adına, sonra başkanlığını yaptığım Marmara Grubu Vakfı adına ve mensubu bulunduğum Türk milleti adına teşekkürlerimi sunuyorum. Dëshiroj pikë së pari t'ju falenderoj në emrin tim personal për mundësinë që më kryet, për nderin që më keni dhënë, qoftë si president i fondacionit Avrasya, Eurazia, apo qoftë edhe si në emër të popullit tim. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, bana tevcih buyurduğunuz bu şereften dolayı duyduğum gururu, bundan duyduğum onuru ifade etmek istiyorum. Zoti President, dëshiroj të ndaj me ju nderin dhe respektin që kam aktualisht për këtë nder që më është mundësuar mua sot. Hayatım boyunca bana gerek ülkemizde gerek Türkiye dışında çok çeşitli ödüller tevdi edilmiştir. Gjatë gjithë jetës time kam marrë një sër vlerësimesh dhe medaljesh. Bunların her birinin 75 yıllık hayatımda ayrı bir önemi, ayrı da bir değeri ve anlamı bulunmaktadır. Secili prej tyre zë një vend veçantë në kujtesën e vlerësimin tim për gjatë 75 viteve që un kam kaluar tashmë. Ancak bugün burada tarafınızdan verilen madalyanın her zaman özel bir anlamı ve kıymeti olacaktır. Por dua t'ju bëj me dije që titulli që unë marr sot prej jush do të zë një vend tepër të veçantë në kujtesën time. Bu madalyanın ve bu tevcihin ne anlama geldiğini biliyorum. Unë e di fare mirë se çdo të thotë ky titull. Bunun bana yüklediği sorumluluğu omuzlarım, yüreğim ve zihnim taşıyacaktır. Përgjegjësinë që sjell ky titull unë do ta mbaj në supet dhe në shpirtin tim. Muhterem Cumhurbaşkanım, I nderuar Zoti President, yüksek malumlarınız olduğu üzere Türkiye-Arnavutluk ilişkileri halklarının aynı değer yargılarını paylaşmalarından dolayı sevinçleri ve üzüntüleri birbirine benzer. dëshiroj t'ju theksoj se të gjitha gëzimet, hidhërimet dhe traditat e popujve tan janë të njëjta. Ato ne i ndajmë mes nesh. Büyük Atatürk Arnavutluğa ilk Türk Büyükelçisini gönderirken şu tavsiyede bulunur. I madhi Ataturk ndërsa dërgonte në Shqipëri ambasadorin e parë i jepte këto këshilla. Arnavutluk halkını seviyoruz. Ne e duam popullin shqiptar. Kardeş sayıyoruz. Ne ata i konsiderojmë vëllezër. Onun devlet ve ulus olarak güçlenmesini ve ilerlemesini ciddi ve kesin biçimde istiyoruz. Dëshirojmë që ata të rriten dhe të transformohen si kombë dhe si shtet. Balkanlarda hak ettiği konumu bağımsız ve sağlam biçimde kazanmasını arzuluyoruz. Ne dëshirojmë që Shqipëria të zërë vendin e saj që meriton në Ballkan dhe në rajon. Bu konu Türkiye ile
Arnavutluk arasındaki siyasi ilişkilerin temelidir. Ky është themeli i marrëdhënieve tona politike. Ve gene bu sözler Türk devleti ve Türk milleti için canlı bir vasiyetnamedir. Dhe për ne, për popullin turk, këto fjalë janë një testament i gjallë i lënë prej Ataturkut. Bağlarımızın köklerinin tarihin derinliğinde bulunduğunu ve her şeyden önce iki halkın müşterek değerlerini geliştirmek için iradesinden beslendiklerini tekrarlamamız hiçbir kez fazladan sayılmamalıdır. Asnjëherë nuk është e tepër të theksojmë se lidhjet tona, marrëdhëniet tona janë të lashta në histori dhe nga kjo ne nuk urojmë as pak që ta shprehim në çdo rast. Ülkelerimiz, halklarımızın birbirine yardım etmesi, birbirini savunması ve gerçek dostların yaptıkları gibi birbirinin dertlerini paylaşması için açık mekanlar olmuşlardır. Popujt tanë kanë krijuar terrene të dyer të hapura gjithnjë për të dëgjuar hallat e njëri tjetrit, për të parë bashkarisht ngjarjet dhe çështjet e përbashkëta. Yüzyıllar içinde İstiklal Marşımızı kaleme alan büyük şair Mehmet Akif, ülkemin Arnavut kökenli bir aydırıdır. Mehmet Akif Ersoy, i cili është një figurë e nderuar e popullit tim, mund të themi që është me origjinë shqiptare. Ülkemizin ilk büyük lügatını yazan Şemsettin Sami Frasheri gene Arnavut kökenli bir düşünürdür. Pra ashtu sikurse realizuesi i himnit kombëtar edhe Sami Frasheri njëkohësisht është autori i fjalorit të parë në turqisht. Ülkemin önemli spor kulüplerinden Galatasaray Futbol Kulübü'nü kuran Ali Sami Yen de gene Arnavut kökenli bir spor adamıdır. Njëkohësisht dhe themeluesi i klubit të madh të Galatasarayt, Ali Samiu, është njëkohësisht me origjinë shqiptare. Devlette, siyasette, bürokraside, akademik ve çalışma hayatımızda yer alan Arnavut vatandaşlarımızın sayısını kimse bilemez ve tahmin edemez. Çünkü onlar Türk milletinin asli unsurlarıdır. Askush prej nesh nuk është në gjendje të thotë me përafërsi numrin e figurave të njohura që janë sot në politik, në ekonomi, në shkencë në Turqi, sepse tashmë ne ato i konsiderojmë si pjesa jona, janë të integruar më së miri brenda nesh. Hasılı, Türkiye ve Arnavutluk sürekli ve çok yararlı dostluğun ifadesi olmuşlardır. Dhe gjithmonë ata kanë qenë rezatimi i miqësisë që ne kemi me Shqipërinë. Aziz Cumhurbaşkanı, I nderuar zoti president, şahsım ve Türk sivil toplumu adına në emrin tim şerefli görevinizi başarıyla tamamlamakta olduğunuz bu günlerde zat-ı devletlerinize ve aileniz efradına sağlık ve saadetler temenni ediyorum. dëshiroj të uroj për zotrin tuaj shëndet dhe lumturi në jetën tuaj, qoftë personalisht, qoftë në institucionin që unë drejtoj. Temsil ettiğiniz dost Arnavut milletine en samimi saygılarımı sunuyor ve teşekkürlerimi arz ediyorum. Dëshiroj të përcjell vlerësimet e mia të sinqerta popullit shqiptar nëpërmjet jush. Ve diyorum ki Roftı Vlazeria Turko Shqiptare. Pa them